kale. Topi në zonë Seleski Husejt Musta. Topi në zonë Seleski kontrollon i sigurt atë top. Këtë së nuës pranë ti gjëndej Torasa. Adeliajn Sidibe Seleski. Gati Musta. Shëmë topin edhe në zonë. Në pasë është këmë si Torasës. Ka blokuar mjaft mirë Seleski. Aksioni vjen edhe i dhe Torasa. Vjen në këtë topi këthyre në kraun tjetë. Gjuhet me kokë Seleski. Shpotin pa fat dhe njatët. Në dy raste një mundësi e shkërqyër. Shien e një tjetër. Topin e ndalë mjaft mirë nga Torasa. Gjuhet e ti ndalet. Dhe më pasë këtë krosim perfekt. Batha me kokë. Por sërishë Torasa. Osmani. Bobi Seleski. Kjo goditje ndalet në duart e Bobi Seleski. Aksioni vion. Kërësimi vjen i lartë në shtunën e dytë. Goditja dhe Seleski ka nduar shumë pranë golit vllaznia. Madjango. Në më pas Django sërish. Krosimi vjen në shtyllën e parë, rrezikshëm por në duart e Bobi Seleski ndalet i vëmendshëm portieri. Të duart Rokas për atë rast është përdoruar, ndërkohë që Bobi Seleski në vështirësi. Pasimi, më pas kjo goditje, Seleski e ndalë, tjetër shansë, eziton në momentin e parë, më pas. Shumë pranë goli dytë vllaznia. Seleski. Kuro. E në krosim drejtë zonës, topi që kushtohet nga ana e Seleskit. Për zyrtarizimit të Dajës. Mund të themi atë shprehje e famshme, 99% është e kryer. O, oh, Bardhi rikuperon. Bardhi, tribimi bukur. Bardhi, është aty topi. Dhe në fund, e ka rëdu. Fantastik Bardhi. Solomon e Merkeq. Ka qena. Hoxhallari. A i tomër para kërkot mund që i ka dalje Seleski që arrinë të largohi topin më i shpejt. Se... Topi vertikali ti. Nisë me vone, Solomon. Shumë gjatë topi. Vriti, krosimi ti, ka i devijim. Solomon. Topi është në duart e për... Pran Arapit për ta vendosë në vështirësi. Duhet kërkojë më shumë topi. Këtë mundësimë në spandë të Tiranës. Muqi e dorë para për Ogu Amandi nga Dalë Seleski. Arrinë dhe rgojë topin. Një veprimun është avantaj Bicaj. Që këtëm dhe kë portirit Bobi Seleski. Duamadi mund provoj të rizikon në skuadrën e Tiranës. Ai do përpara për Muçi nga dal Bobi Seleski. Dhe zon nga kur situatën dhe largon topin. Dhe zon ku është tani kush e vetë sonë. Autori i gol me Ushte vo prvata minuta, megjuta golema srekja za gostinskata ekipa i golmanot Bobi Seleski, koji finalen RTS Sport pasi ka mundur në finalet e udhën vendase me rezultatin 2-0. Ky turne bëri bashkë 3 skuadra shqiptare dhe pasi kishte mundur lirinë e